Αυτή η μεριά που θα κάνει κουκουσούμ, κουκουσούμ, δεν παίρνει μια πλάντα που σου αφήνει. Βαλτώνει, βαλτώνει, βαλτώνει. Σηκώ, σηκώ, ζωτρία, σηκώ, τεζόγου, τεζόγου, τεζόγου και του, γιο, ε! Σηκώ αυτή και παίρνει την κουκουσούμ, κουκουσούμ, με πελχέν. Μια φωτογραφία, τε περθώ σου τα κάμπερ. Δεν παίρνει, δεν βάζει μια φωτογραφία, τε κουκουσούμ, θα έχει μια πλάν, περ σχελχίερ, περ καρτολίν, περ γιούδε. Τα παίρνει. Έπαιρα, μπράβο, μπράβο. Ήλουν, βαλτώ, αλεγρία, αλεγρία. Βαλτώνει, δεν πάει πες, δεν πάει. Σαν κοτσκό. Επερκέν, επερκέν. Αρέ, αρέ. Φάλ, μη φάλ, και έτσι, τσάν πόρτ του. Είναι λέκα, είναι λέκα. Μα φάλ, τλούταν, τσάν πόρτ του. Ετ μέρες με, νιε μρε κουλή, νιε μπουκουρή, υπερ πάρα μέτε, μπαίνει φωτογραφίτε, σπέντε. Πολλόρι κτώ, τλούταν, λόρι, τσάν πόρτ, μοσιαρό, τλούταν μια, παστάει φωτογραφίν. Τσάν πόρτ του. Po bet dasëm, që bet? Dasëm? Kus martohet? A i me ate! Si mund të tysh diri këtu ma shpjegon do të lutem se unë nuk të kam parë asë njëherë, nuk e di fare kushe. Nuk me ke parë mua ti, po me kanë parë këta, nuk me njeti mua. Nuk ju njo fare si u futët këtu në këtë skemë. Nuk me nje mua. Nuk të njo fare. Me vjen shumë kej, si nuk me nje, me njojnë të tërë. Te lutem shumë, jam Jorgaki, fotograf dhe kameramani të redonë, që nga dhe rëtopi të rinë në kar Po. Jorgaqi gëzohem, po unë nuk të njoh, nuk të kam parë fare këtu. Vërtet nuk më ke parë asnjëherë. Nuk të kam parë asnjëherë Jorgaqi. Mos gënjen shikimin. Të lutem, nuk më ke parë vërtet. Nuk gënjen shikimin. Nuk më nje. Jo, nuk të njoh, nuk të kam parë në asnjë vend. Nuk më nje, në rregull, nuk më nje. Po të lutem tani. Me njëni ju. Me njëni, të gjithë me kam parë fotografi për dasma, për fejesa, për martesa, edhe për dekë kam parë fotografi. Oh, Jorgaqi tani të lutem, më se duhet të vazhdojmë, të lutem mos Nuk më nje. Nuk më nje, më fjen. Më fjen, po megjithatë unë jam toleranti dhe për këtë të hapet rrugën. Lutem, shikoj kush është këtu? Kush ka dalë këtu? Ktu ka dalë presidenti i Amerikës, Bush dhe kryeministri jon Sali Berisha. Në rregull, në rregull. Më shikoj mua ku jam, të lutem, më tregoj mua. Jorgaqi, lutem mos u tall tani sepse këtu s'ka asnjë person të tretë. Po shikoj mirë, të lutem, shikoj mirë. Nuk ka një person të tretë tani, ja e shikojnë dhe spektatorët, nuk ka asgjë. Po si nuk e shikon, po mos më fjej. Personi tretë ja nuk këtu, mua më shikon. Po po pra ty të shikoj ti këtu. Unë me këtë kam bërë prap, e kam djerë këta. A, po këtë tuaj ti. Po të lutem. Po këtë tuaj, po të lutem ti tani, më falë. Të lutem, më falë ti tani. Unë jam fotograf personal të Kirje Berisha. Më falë, Zoti Berisha. Zoti Berisha, të lutem, do me thënë një pas keni shkuar deri në New York. Kam bërë një rutin në New York me Zotin Berisha në aeroplan të dy bashk, bith me bith këtu. Ja kështu. Kemi bërë muhabet se o bëta them. Bëta them. Në qoftë se kriminisë do jetë Berisha në Shqipëri, kemi për të parë, pa parë, pa parë, për para ka për shkuar Shqipëria. Jorgaqi, të lutem, se kemi të gjuar shumë, do të lutem. Dhe po të them me tha, Jorgaqi, me thuaj çfarë mund të bëhet për Shqipërinë. I thash gjithë ato ato gjërat që diun kupton dhe me tha. Këtë e tutje unë deklaroj, të në Shqipëri, do të ngrije të gjitha atyre që ullur, do të ullet të gjitha atyre që ngritur. Po lëri këto, Jorgaqi, të lutëm tani, lëri, vazhdojmë. Nuk të pëlqen. Jo, nuk më pëlqen, lutëm tani, vazhdojmë. Kjo është goxharike, të lutëm. Pas taj do me thene edhe shkova tjenë brapa në New York, se unë kështu bej. Be aparatit ti, be punë të ndërute, be fotografi, tja fotografia ti mi bleka mua. Se këtu betë. Në regu, shkoj atje, shkoj Berisha, shkoj Zoti Bush. Po. E të Zoti Berisha, Zoti, o Zoti Berisha, bej me këte. Bej me këte, Berisha nuk me dhe gjonte. O Berisha, o Berisha, hiq Berisha, levize pak bithen për në Bushi. Fashun. Se nuk me futej në objektiv. Të bëra fotografi, po fotografi të shkëllqirë. Po pse nuk i the Bushit të lëvizte pak? E ke gabim. A, po. E ke gabim për asnjë se. I vogli lëviz bithën, i madhi lëviz tjetër gjë. E, mirë tani. Lutem. Mirë tani, Jorgaqi, lëmë këto të lutem. Të lutem tani. Lutem ti tani, lutem shumë. Jorgaqi, po me profesion? Oficer ka bjen. Oficer. Nuk e kuptoj tani. Ti nuk e kupton se është një oficer. Karabinave të mushës Simonov, model 56, një armë e rëndësishme në duart të ushtarit të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, që se bën për të asistuar armikun me zjarr, me qit dhe me bajonet. Në rregull, në rregull, në rregull. Pastaj filloi to NATO e aty me reforma platforma performanta me dorën. Nuk ka nevojë, i kuptoj, më kuptoj të gjitha. Për mrekullit të Zotit, për mrekullit. Po të lutem tani se ke disa herë në atë pozicion dhe nuk është fare estetike ai qendrim. Me fal shumë. Un kap ku më dhën, jo ku është kefi.
Gjergaqi. Të lutem. Të lutem. Jo të lutem mund. Me respekto. Kam bër rrugë që nga Gjirokastra në Tiranë në dhere të makinës me bër bitha avi. Të lutem. Kam filmuar dasëm. Në 5 të mëngjesit nisi prej Gjirokastre për në Tiranë. E rëndësishme të vishë në 10 të mëngjesit të vishë në Tiranë. Një të ipur në dritare, një të kapur këtu dhe kamerën, po nga Gjirokastra në lushtje rruga, opa, opa, dipitopa, ma beri bisën sopa. Dëbej. Të lutëm. Në orë 10 në Tiranë, 10 të Gjiro, sheshi Skenderbej, Bulevard Dëshmor të Kombit, sheshi në Terezë. Pastaj, dipi dapa, hopa dipi dapa. Po, nusja me dhëndrën kësë në qefë, si puna juaj, a? Nusja me dhëndrën për ti, mendojnë se presin të bëjnë dipi dapa ditën e dasmës. E kanë berbe para, dipi dapa, hopa, hopa. Gaj që i kisa fjallën për atmosferën, kësu janë të gëzuar apo jota një mjën kështë? Absoluti, shumë të gëzuar janë, nuk kam me të lutur. Po, dhe gjo mua, të bëjnë disa fotografi, të lutur. Po, pa tjetër, tani që e kuptova dhe qili jeni me kënesi. Metej, metej, zonjush, metej, metej, metej. Jorgaci? Të lutem, mos fol, të lutem, po shikot të zogu, të lutem, të zogu. Po pra, shikot dhe të mua. Me fal, është të regon dishe meja. Jorgaci, lëngë të tani të lutem. Të bej një... Hajte. Buzqesh, të lutem buzqesh, bravo, bravo buzqesh. Ha. Baroj filmi, nuk ka film. Shumë mirë, ikim. Ikim, Jorgaci. Bera shaka, bera shaka, bera shaka, te lutim. A mërë filmi? Te bëjmë një fotografi për kujtim, te dita kesh kujtim. Në qëmë se nuk do, me fshi. Jo, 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 jo. Te bebesh një fotografi. Te dalim. Hajtë. Te kesh kujtim. Ja, e bërë. Te faleminderit. Faleminderit, Jorgaci. Hajtë. Filim. Opa, tibi, tibi, dopa. Hajtë. Opa. Opa, pipi, tipi, dopa. Opa. Hajde se përnë rrës tjetër, Jorgaci. Opa, pipi, tipi, dopa. Opa.